Mirëmbrëma të gjithëve, mirë se vini në lajmet e orës 22 këtu në ABC News, ju njoh fillimisht me titujt kryesor. Pas ditën e të martës, protesta e studentëve u ndra në 3 pjesë të kryeqytetit përveç Ministrisë së Arsimit, një grup u zhvendos tek zogu i zi duke bllokuar qarkullimin, një tjetër para kryeministrisë, por të gjithë kërkojnë plotësim të kërkesave. Pas skadimit të afatit, kryeministri akuzon Bashën se infiltron të rinj demokrat në protest. Më herët ai tha se është dakord në parim me 8 kërkesat e tyre dhe i fton për dialog në ambientet e kuvendit. Damian Gjiknuri pranon se kompania e Unazës së Madhe ka paraqitur dokumente të falsifikuara, ndërsa zëri i Amerikës thotë se po rriten ndryshime se pas firmës Daniel Haberman Albania qëndron biznesmeni Bashkim Ulaj. Në një proces që zgjati 10 orë në total, prokurorët e Shqipërisë zgjodhën të martën 6 përfaqësuesit e tyre në Këshillin e Lartë të Prokurorisë. Ngritja e KLP-s i hap rrugë edhe organeve të tjera të parashikuara në reformën e drejtësisë. Pasditja e së martës si ka gjentur studentët të ndarë në 3 vende proteste. Një pjesë ka qëndruar tek Ministria e Arsimit, një tjetër bllokoi lëvizjen tek zogu i zi, ndërsa një grup i 3 studentësh e zhvendosën protestën përpara kryeministrisë. Por se nëse janë të ndarë për vendin e protestës, ata duken të bashkuar në qëndrimin për të mos u kthyer në auditore pa plotësuar 8 kërkesat e tyre. Ora 16:00 e të martës, i ka gjetur të papërgatitur studentët që protestojnë për 7 ditësh para Ministrisë së Arsimit, duke kërkuar për mbushjen e 8 kërkesave të njohura nga qeveria. Me skadimin e afatit që vetë kishin vendosur, studentët nuk kanë arritur të dakordsohen mbi hapat e mëtejshëm të protestës së tyre. Qarjet midis rrymave të ndryshme brenda tyre u materializuan me 3 grupime. Një grup studentësh shkoi tek zogu i zi, duke bllokuar njërin prej arterieve kryesore të hyrjes në kryeqytet. Kjo që ka sjell një trafik të rënduar në rrugët e Tiranës. Duke qenë se nuk po gjenim dot zgjidhje duke ndonjur përpara ministrisë, menduam që ndoshta duke ndonjur këtu, duke ftuar qytetarët të bashkohen protestës tonë, ndoshta do ishte një mënyrë për të zgjidhur çështjen. Do vazhdojmë të qëndrojmë pa edhe do futemi në grevurie. Ne thjesht jemi më të bashkuar se sa kur, thjesht kemi ndarë në vende të ndryshme, sepse kjo duhet jetë më shqetësuese për zotin kryeministër. Ne zgjodhem këtë mënyrë, duke dalë në mënyrë demokratike, siç ndodh në çdo shtet të botës, duke bllokuar qendrat ku ka më shumë fluks të njerëzve. Një tjetër grup qëndroi para Ministrisë së Arsimit, duke thënë se protesta do vijojë aty deri në përmbushjen e kërkesave të tyre. Këtu pati edhe qytetarë të pakënaqur për bllokimin e trafikut. Kam 1 orë gjys, nga ora 5 deri në orën 1 për shembull. Si bllokohet rruga dikujt? Çfarë mund, armik jam unë, si bllokoj ai. 1 orë gjys. Me pasagerët çfarë ndodhi? Zbritën poshtë e ikën. Por një tjetër grup studentësh ju drejtuan kryeministrisë. Në shenjë proteste për mos përmbushjen e kërkesave të tyre, ata thonë se do të kalojnë natën duke lexuar libra. I bën thirrje edhe qytetarëve që t'i bashkojnë lëvizjes së tyre. Nuk mendoj se ndarja erdhi brenda studentëve, kupto? Studentët janë akoma të bashkuar dhe kjo gjë do t'rregohet edhe nesër. Kur thoni të bashkuar, keni fjalën të ndarë, se jeni ndarë në 3 vende. Atëherë po, u qe paralemruar një përshkallëzim i protestës dhe ishte e tillë fakt, sepse bllokimi i rrugëve, bllokimi i rrugës dhe këtu dhe para, mendoj se sjellin një përshkallëzim, mendoj unë. Nesër do jemi prapë, kjo është e sigurt, pak po e sigurt, sepse kemi mbaruar punë tek ministria. Nuk morëm asnjë përgjigje, kjo është arsyeja pse jemi këtu, nuk ka asnjë arsye tjetër. Në orët e vona të mbrëmjes së të martës, një pjesë e studentëve deklaruan se mërkura do i gjej para Ministrisë së Arsimit, ndërsa të tjerë se do jenë para kryeministrisë. Nëse janë të ndarë për vendin se ku do protestojnë, çka e bashkon është vendosmëria për të mos u kthyer nëpër auditore, pa u plotësuar 8 kërkesat e tyre të njohura. Për kryeministrin Edi Rama, studentët tashmë janë të përçarë. Nëpërmjet një postimi në rrjetet sociale, ai bën një pyetje retorike: ju mbytën me presionin kundër dialogut se do ju përçaja unë, po tani kush ju përçau? Megjithatë, kreu i qeverisë thosë se ai vazhdon të jetë me studentët dhe nuk do t'i lërë në baltë, jo ato pikat, por shumë më tepër se aq do të bëjmë së bashku. Me të nisur dialogun, s'ndalemi më, e përfundon statusin e tij në rrjetet sociale kryeministri Edi Rama.
Dita e 7 e protestës së studentëve i ka gjetur ata më të bashkuar dhe të vendosur pasi protestës së tyre ju bashkuan edhe gjimnazistët e Tiranës si edhe shumë familjarë. Studentët vijojnë të qëndrojnë në deklaratave se për kërkesat e tyre janë të panegociueshme derisa të plotësohen të gjitha. Dita e 7 e studentëve, ashtu siç ishte paralajmëruar, ishte ndër protestat më masive të zhvilluara deri më tani para Ministrisë së Arsimit. Kësaj radhe, protestës ju bashkuan edhe gjimnazistët e Tiranës, si dhe një numër i madh prindrish. Teksa studentët prej ditësh kanë publikuar kërkesat e tyre prej 8 pikash, gjatë së martës, ata kanë publikuar edhe këtë letër të ashtu quajtur si kushtetuta e studentit, ku theksojnë se janë të gjithë të barabartë, nuk kanë kryesi, kanë 8 kërkesa sipas tyre të panegociueshme. Në fund të kësaj kushtetute studenti, ata thonë se kushdo që nuk e zbaton atë, nuk është student protestues. Të pyetur nga ABC News gjatë mesditës së të martës, kërkesat e tyre për Ministrinë e Arsimit dhe Kryeministrin janë mjaft të qarta dhe të panegociueshme. Ne tashmë i kemi bërë ato kërkesa, të cilat janë shumë të qarta, edhe e dim shumë mirë se çfarë po kërkojmë. Në qoftë se ato miratohen, më pas ne mund të flasim në lidhje në mënyrën se si ato do të implikohen edhe çfarë do të bëjmë neve për të arritur këtë. Normalisht në Shqipërinë ne nuk mund ta ndryshojmë për një ditë, nuk mund ta ndryshojmë për një vit, ama me kalimin e kohës, po, ne mund të bëjmë ndryshime. Unë personalisht nuk dua të mendoj se çfarë mund të ndodhë pas orës 4, kur është vendosur edhe ultimatumi për të aprovuar kërkesat. Me shku të përzgjedhurit ose ato që na përfaqësojnë do të ishte diçka e keqe, sepse nuk do ishte shumë kollaj për ta mbyllë këtë çështje nga ana e shtetit shqiptar. Besoj se do vazhdoj. Janë të gjithë të vendosur dhe pa pikën e dyshimit që do vazhdoj. Le ti marr parasysh kërkesat tona, ti jap një vendim tjetër në cila pranohet dhe cila nuk pranohet sipas atij, dhe pastaj le të shohim se si do jetë rezultati. Por deri në atë moment, sa nuk merremi parasysh, ne do rrim këtu. Edhe pse ora 16 ishte cilësuar si ultimatum nga ana e studentëve për realizimin e kërkesave të tyre, sërish ata nuk morën një përgjigje pozitive nga kryeministri apo ministri e Arsimit. Edhe në këtë ditë 7 të protestës, studentët refuzojnë të dialogojnë mbi kërkesat e parashtruara prej ditësh tashmë për qeverinë Rama. Absolutisht nuk mund të ketë dialog, sepse kërkesat janë fikse dhe janë qarta, dhe siç kemi thënë janë kërkesa bazike. Nuk ka as përfaqësi, nuk ka as një kryesi që të shkojë të dialogojnë. Se siç e dim, gjithkush përfaqësohet shko vetë shitet. Siç ndodh këtu që vjen paguan lek për të folur ose për gjëra të tjera. Një ur komunikimi mund të ndërtohet vetëm duke i plotësuar kërkesat tona, duke i miratuar kërkesat tona. Ka eksperiencat më përpara, të paktën personale, përfaqësitë nuk kanë zgjedhur gjë, por gjithmonë kanë dhënë një rezultat dhe themi deri diku një zgjedhje jo e pëlqyeshme për pjesën e studentëve. Kemi vendosur që të drejtat dhe kërkesat që janë bërë janë publikuar drejt për drejt nëpërmjet rrjeteve sociale dhe medias, dhe automatikisht i shkojnë edhe kryeministrit në zyrë, apo jo. Dhe në momenti që ai merr vesh kërkesat, dhe ti marr parasysh kërkesat tona, ti jap një vendim tjetër në cila pranohet dhe cila nuk pranohet sipas atij, dhe pastaj le të shohim se si do jetë rezultati. Por deri në atë moment, sa nuk merremi parasysh, ne do rrim këtu. Thëna nga bra janë shumë larg, duam që të jenë të shkruara, të jenë me vendime siç ato duhet të jenë. Nëse kushtet nuk plotësohen, protestat do vijojnë, nuk ka fare dialog, nuk ka negociata, pasi ne duam ligje konkrete dhe nëse nuk është një ligj që na ndihmon ne studentëve të përballojmë jetesën këtu në Tiranë, ne të ardhurim nga rrethët për vetëm edhe ata që janë në Tiranë, nuk mund të ndalin protestën, pasi një ndalje e protestës do të sillte në një neglizhim super të madh nga qeveria për kërkesat që ne kemi. Nëse ne nuk na plotësohen kërkesat tona, që janë të domosdoshme, ne do futemi në Pranojmë të dialogojmë nëse ato na plotësojnë kërkesat tona, duke filluar nga e drejta që çdo student ka në një shtet i cili është social. Problematika më e madhe është degenerimi i këtij sistemi arsimor në këto kushte ku jemi sot. Dhe ky degenerim vazhdon me kohë. Ne nuk jemi këtu për të folur për politikë, për njërin anë apo për anën tjetër. E gjithë kosa politike, duke filluar nga 90-ta deri këtu që na sollën këtë demokraci, e kanë çuar deri në fund dhe i kanë vënë shkelmin. Gjithë studentët kanë përpiluar ato 8 kërkesat më bazike.
dhe mendoj se është diçka aq e pastër, saqë nuk mendoj se ka më gjëra për të ushtuar ose për të komunikuar. Për mendimin tim, ne jemi të gjithë këtu, do bënte shumë mirë nëse do t'i pranonte kërkesat tona që na dëgjonte të paktën kësaj here, që jemi mbledhur vërtet shumë dhe jemi vërtet student, pa parti, pa ngjyra. Studentët kanë protestuar edhe në qytetet të tjera të vendit, kështu që prej mëngjesit studentë të Universitetit të Shkodrës, Elbasanit, Korçës, Vlorës e Gjirokastrës dolën në protesta duke kërkuar plotësimin e kërkesave. Studentëve të shumë të Korçës ju bashkuan edhe nxënësit e 2 gjimnazeve, Raqi, Qirinxhi dhe Themistok Ligë Rumeni. Protesta vazhdoi për afro 4 orë dhe në fund u la për të bim përsëri të mërkurën. Tre nga kërkesat e studentëve të Shkodrës u pranuan nga Universiteti i Shkodrës. Ulja e notës mesetare nga 9 në 7 për studimet në master dhe doktoratur, liria zgjedhjes mes provimit dhe temës së diplomës, rimbursimi për ekspeditat dhe vënia në funksion e godinës së re të Universitetit të Shkodrës brenda janarit të vitit të ardhshëm. Por pavarësisht kësaj, studentët thanë se do të sensibilizohen me studentët në Tiranë. Protestës së tyre ju bashkuan edhe qytetarë. Kërkesat e tyre vazhdojnë të artikulohen, ndërkohë ata shprehen se nuk do të tërhiqen në asnjë moment ndaj kërkesave dhe se nuk do lejojnë që kjo protestë të përçahet apo edhe të politizohet. Sot po shohim forcën e një përballje të padrejtësinave dhe politikave shkatruese. Dje treguam se bashkë jemi me të patundur se çdo post dhe prap po tregojmë që rinia është katalizator dhe leadership i vetëm për çdo shtet. Le të vazhdojmë kështu, derisa kushtet tona të jenë të paktën sa çinjet tonë. Protesta është e studentëve dhe vetëm e jona, pa parti, pa politik, pa asgjë, vetëm studenta. Më të shumë në numër dhe më të vendosur kanë qenë studentët e Gjirokastrës në protestën e tyre. Mesazhet nga Fresh për ta ndaluar protestën denoncuan studentët. Na kanë shkruar që kush është më e mira, që do bëjnë lodra të tjerëve dhe kemi kthyer edhe përgjigje është çështje studentore dhe jo politike. Po përderisa pa këtë protestë është studentore apo politike, kush janë pikat që protestojnë studentët në Tiranë? Një taksa, ju e keni 200.000 lekë dhe kërkim me Wi-Fi. Studentët e Vlorës pas afro 3 orë protestuan dhe pushtuan sheshin e Flamurit, që në fillim u kanë bërë thirrje studentëve të tjerë të lënë auditorët dhe t'i bashkohen protestës. Gjimnazistët në Elbasan ishin të parët që u bashkuan studentëve, bashkarisht marshuan nëpër qytet. Një pjesë e protestuesve u bashkuan protestës në Tiranë, kurse një pjesë që nuk pati mundësi transporti vazhdoi protestën para korpusit universitar. Ndërsa studentët i kishin lënë afat qeverisë deri sot pazite në orën 16 për plotësimin e kërkesave të tyre, kryeministri Edi Rama sërish përsëriti ftesën për dialog. Rama propozon edhe sallën e parlamentit si vend takime studentët për të zbërthyer, siç shprehet kryeministri, 8 kërkesat e tyre në politikat e aplikueshme. Të dashur protestues, kjo nuk është një loj force, as kungulleshkash e as e ka kush e ka. E nis kështu komunikimin në rrjetin social Facebook drejtuar studentëve protestues kreu i qeverisë Edi Rama për të përsëritur atë që ishte lejtmotivi i deklaratës 100 minuta të një dite më parë. Vazhdojeni protestën sa të doni, po ngrini urën në komunikimit me qeverinë. Unë ju pres në çdo orë që të doni dhe jam gati të punoj me ju, jo për t'i dhënë përgjigje pozitive 8 pikave, por për ta kthyer këtë moment në çeljen e një faze të re transformimesh për universitetin. Refuzimi i këtij komunikimi me qëllim plotësimin e kërkesave ofruar nga qeveria për protestuesit do të ishte e para në histori sipas kryeministrit, i cili një pjesë të përgjegjësisë për refuzim të ftesës ia vesh mungesës së imagjinatës së studentëve, ndaj ofertën e riformulon në një thuajse sfidë. Mbase tryeza e qeverisë është një term që e kufizon imagjinatën, po fare mirë mund të takohemi në sallën e parlamentit, në sy të gjithë popullit shqiptar. Ju 140 plus tër karriget e ministrave me 8 pikat tuaja, dhe unë përballë jush me 8 plus pikat e mia. Ultimatumet ndaj kujt shtrin dorën e bashkëpunimit janë gjeneza e humbjes sipas kryeministrit, i cili në fund të postimit përsërit ftesën për ulje me studentët, me qëllim përkthimin e kërkesave të tyre në politika financimi, investimi apo administrimi.
Partia Demokratike të martën mbajti ditën me dyert të hapura në nder të 11 dhjetorit të vitit 1990, datë e themelimit të forcës politike që solli pluralizmin në vend. Në këtë 11 dhjetor, për kreun e demokratëve, janë studentët protestues, ata të cilët meritojnë gjithë vëmendjen dhe respektin e qytetarëve. Dita themelimit Partisë Demokratike i ka rrënjët e vet në protestat e studentëve dhe protestat gjithë popullore. Por këto orë nuk janë vetëm kujtesës, këto minuta nuk janë vetëm kujtesës, tash, në këtë moment, ndërsa flasim, janë orë të revoltës popullore, sepse studentët shqiptar janë rezistencë dhe sakrificë për lirinë dhe drejtat, duke thirrur një dhjetor të dytë. Gjithë respekti sonte është për ta, nderimi është për ta. Këtu në këtë shtëpi ndodhet një parti që mori jetë nga e njëjta përpjekje dhe nga të njëjtët njerëz që u ngritën kundër diktaturës. Nga studentët e dhjetorit duhet ju shpreh gjithë secilit me njohjen e thellë për dritën dhe shpresën që zgjuat në zemrat e një populli të vuajtur 28 vite më parë. Azem Hajdarit pavdekshëm, Sali Berishës, Gramos Pashkosh, të gjithë atyre që nuk janë sot, po do të jenë përgjithmonë mirënjohjen tonë. Të rinjt janë përsëri në këmbë. Kjo lëvizje është shumë më shumë se sa thjesht dhe vetëm për tarifat universitare. Është shumë më shumë se sa thjesht dhe vetëm për drejtat tyre elementare për arsimin e lartë. Është armatosja me guxim dhe kurajo për çdo qytetar shqiptar, për prindrit e tyre, për vëllezërit dhe motrat e tyre, që të mos heshtin kurrë më, kur qeveria i mashtron, i nëpërkëmb, kur i merr bukën dhe fëmijët nga tavolina, ku i vjedh, ju shem shtëpitë dhe pastaj tallet me ta. Kreu i Partisë Demokratike është bashkuar edhe këtë të martë protestës së banorëve të Unazës së Re, teksa studentët vijonin protestën e tyre përballë Ministrisë së Arsimit, kishin bllokuar aksin e zogut të zi. Kreu i Demokratëve Basha e shoqëruar nga deputet të grupit të tij parlamentar, ju bashkuan banorëve që kundërshtojnë shembjen e shtëpive të tyre si pasojë e zbatimit të projektit të Unazës së Madhe. Ndryshe nga ditët e tjera, Kreu i Partisë Demokratike nuk mbajti një deklaratë për mediat, por pasi qëndroi me banorët u largua për të drejtuar selisë blu. Si qytetar, i mbështes studentët e Shqipërisë, ti bëjthirja Tiranës të bashkohet, në mori shpirt, në mori derin, prit të shtosh revolverin. 2 orë mbrëmjen e së martës u protestuan në Korçë, Shkodër, Kurbin, Vlorë, Fier, Elbasan dhe Durrës. Fermerë, tregtarë dhe qytetarë të mbështetur nga Partia Demokratike bllokuan rrugët duke paraqitur kërkesa ekonomike. Me pankarta në duar, demokratë dhe qytetarë bllokuan për më shumë se 30 minuta qarkullimin në hyrje të Shkodrës. Në protest ishin sindikalistë, por edhe banorë të prekur nga përmbytjet në vitet e kaluara. Ndalimi i projektit korruptiv për zëvendësimin e kasave fiskale, uljen e çmimit të energjisë elektrike me 30%, uljen e çmimit të karburantit me 30 lekë për litër, si dhe arritjen e pragut të TVSH për biznesin e vogël dhe të mesëm, ishin disa nga kërkesat e tyre. Për na takson rrugën e Kombit, për na takson rrugën e Tiranës Durrës, do ta taksojnë edhe rrugicat tona. Të gjithë parat e fitume me djesht në këtë vend, ai ja ofron oligarkëve të vet. Edhe banorët e zonës së Kurbinit protestuan në dalje të qytetit të Milotit. Me të njëjtat kërkesa si në Shkodër, ata kërkuan edhe heqjen e taksës për rrugën e Kombit. Ka rrit naftën. Nafta është transfer, si vjet, as i kokër gronë nuk është bjellë në zonat tona. Të largot me protest për revolucion, rrofë Shqipëria lirë dhe gjithë shqiptarë, se po na vret shpresën. Në hyrje të qytetit të Korçës, shumë fermerë e qytetarë të organizuar nga Partia Demokratike protestuan për çmimin e karburantit, për mungesën e tregut për produktet. Me ta u bashkuan edhe biznesi i vogël. Protestuesit bllokuan rrugën nacionale Korçë-Pogradec për 2 orë me radhë. Të ullën naftën të mbjellim tokë, se i lamë fare pa mbjellësive, i lamë garë. Nuk të vend, e shkatruar gjithçka. Protestuesit në Durrës për 40 minuta bllokuan autostradën Tiranë-Durrës pranë mbikalimit të Shkozetit. Protesta u mbështet nga simpatizantë të Partisë Demokratike, kurse policia monitoroi situatën për të shmangur incidentet. Do përshkallëzojmë protestat tona deri në mbyllje e rrugësh, në ulje qepenas dhe deri në grevaurie. Protestojmë për gjitha desë në ka shkel, në ka shkelmin në qafë, me dirama, me gjithë qeverinë.
Na ka shtrëgua aq më shumë sa s'kemi ku shkojmë, mu. Fermerë dhe biznesmen blokuan hyrjen e autostradës Levan-Vlorë. Në protest edhe qytetarë të cilët nuk janë shpërndësuar nga ndërtimi i autostradës në fshatin Nard. Qarkullimi u ndërprer për rreth 30 minuta. Po bëjmë vetëm lekë ata pesë janë qeveri, ne fugarent kemi pa punë, pa bukë. Të ul taksat, ti ndjek ata presorat që ju marrin 100.000 lekë për çdo provim. Sado që mëson tër ditën e Perëndis. Ai përsëri i thot ti nuk e mësuar, edhe i vë katër. Qytetarë të moshave të ndryshme të veshur me ilek të verdhë dhe flamuj kombëtar në duar bllokuan rrugën në Fier dhe rradha automjeteve shkoi në më shumë se 1 kilometër. Ulja dhe naftës, çmimin e naftës, si e kanë oligarët e Tiranës. Prandaj bëj thirrje gjithë popullin shqiptar të mblidhemi këtu së bashku, ta përmbysim këtë lloj qeverisje të inkriminuar me krimin. Vetëm për studentët, janë mbështetje studentëve, të çmimeve, të naftës, të masakrimit që po na bëjnë. Protestë ngjashme me atë në Fier u zhvillua edhe në qytetin e Ballshit. Qytetarët e Elbasanës kanë bllokuar sot aksin rrugor Elbasan-Tiranë në rreth rrotullimin e Bredasheshit. Protestuesit janë në mbështetje të protestave të studentëve në Tiranë, njëkohësisht ata kanë kërkuar ulje të çmimit të karburanteve dhe ulje të taksave në përgjithësi. Jemi për uljen e energjisë, me patjetër, jemi për uljen e çmimit të karburantit dhe doja të thoja që edhe kufirin e TVSH-s boll ma se po na mysin, s'po çojmë kokër legu për kalamajt të shtëpi. Në protest nuk kanë qenë të pranishëm deputet apo drejtues të partive politike të opozitës. Policia ka monitoruar nga larg dhe gjatë zhvillimit të saj nuk ka pasur incidente. Ministri i Infrastrukturës dhe Energjisë Damian Gjiknuri ka pranuar se kompania DH Albania, fituese e tenderit për lotin e parë në projektin e Unazës së Madhe, ka falsifikuar dokumentet dhe kjo është konfirmuar nga autoritetet amerikane. Sipas Gjiknurit, autoriteti rrugor shqiptar ka ndërprer në mënyrë të njëanshme kontratën me këtë kompani. Ministri u shpreh hapur që për këtë tender prokuroria të hetojë çdo zyrtar, përfshirë edhe atë vet. Nuk ka asnjë dyshim as Ministri i Infrastrukturës dhe Energjisë Damian Gjiknuri, që dokumentacioni për të marrë 30 milion euro nga taksat e shqiptarëve është i falsifikuar. Përgjigjen për kompaninë DH Albania ja kanë dhënë Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Se një pjesë e dokumentacionit të paraqitur nga kompania DH Albania në procedurat e tenderit nuk është e saktë, pra është falsifikuar. Hetimet kanë nisur nga prokuroritë të dy shteteve, asaj të Delaware dhe prokurorisë shqiptare. Ministri Gjiknuri është i gatshëm të hetohet e gjithë administrata, duke filluar nga i vet. Nuk kam pasur lidhje dhe nuk kam asnjë dieni në lidhje me këtë aktivitet kriminal. As me këtë kompani dhe jam i hapur që drejtësia të hetojë deri në fund të gjitha lidhjet e kësaj shoqërie dhe rolin që ka administrata në këtë proces. Tashmë të dy tenderat janë hequr kompanisë që ka falsifikuar dokumentet. I pari 18 milion euro për lotin e parë të Unazës së Madhe dhe tenderi i dytë për ndërtimin e linjës 220 kV Burrel Peshkopi dhe traktin dalës të nën stacionit të Burrelit, një nga tenderat më të mëdhenj të zhvilluar nga OST gjatë këtij viti. Ky është dallimi që kërkon të nënvizojë Ministri Gjiknuri me qeverinë paraardhëse. E keqja mund të ndodhë, falsifikime ka pasur dhe më parë. Ndryshimi është si reagon dhe a shkaktuar dëm shtetit. Dhe thash, shtetit nuk është shkaktuar asnjë dëm financiar mbi të gjitha, nuk është shkaktuar si dëm. Të gjitha detajet e tjera që lidhen me procedurën e prokurimit publik, Ministri Gjiknuri ja delegon autoriteteve përkatëse. Dhe roli i ministrit në këtë rast është një pozicionit mbikëqyrjes politike të procesit, sepse janë të gjitha institucionet e varësisë ato që kanë përgjegjësinë dhe të drejtën për të organizuar procedura tenderimi, për të lidhur kontrata, për të zbatuar punime, dhe jo ministria si institucion që ka mbikëqyrjen politike të këtij politikbërjes të procesit. Megjithatë, një informacion i është dërguar në Tryezë, ku i thonë se tenderi është zhvilluar konform ligjit. Dokumentacioni nga Amerika ka ardhur me vula pulstire, me deklarime, me përkthime, me deklarime të noterit amerikan dhe me verifikim të noterit shqiptar. Pra nga pikpamja e dokumentacionit aty është bërë një falsifikim. Përmbajtja nuk ekziston, por forma ka qenë korrekte. Ligji e lejon
Por ministri Damian Gjiknuri nuk sqaroi a është e rastësishme që kompania Albania është përzgjedhur fituese në një tender pagar, pasi në të dy rastet kompanitë e tjera nuk ishin paraqitur asnjë ofertë. Dhe fakti që ka qenë një ofertë nuk është hera parë, unë kam thënë herë tjetër, legjislacioni për prokurim publik i bazuar në direktivat europiane thotë. Dhe kjo është për ta verifikuar, a është i mirë apo i keq. Hajde ta ndryshojmë ligjin, por thotë që mjafton që një ofertë vetme të jetë në përputhje dhe brenda fondit limit është e pranuar. Kështu që ky është ligji. Nuk mund të refuzosh pse ka një ofertë. Jo vetëm kaq, por autoritetet e prokurimit publik i dhanë rreth 30 milion euro një kompanie që ishte regjistruar një muaj para pjesëmarrjes në këto tendera dhe nuk patën as dyshimin më të vogël që t'i drejtoheshin autoriteteve kompetente në Shtetet e Bashkuara të Amerikës se kush është 26 vjeçari që me një kapital 1.000 lek po i merr taksapaguesve shqiptar 30 milion euro. Legjislacioni fuqi nuk kërkon verifikimin e informacionit të ofertuesve. Ta kemi të qartë se edhe kjo del pyetja pse nuk kërkon asnjëherë verifikimin e ofertuesve, përveç rasteve specifike kur ka dyshime të arsyeshme për të dhëna të rreme. Pra kështu e ka legjislacioni sot fuqi. Por ka reflektuar vetë ministri Damian Gjiknuri, i cili pranoi se këto histori nuk kanë ndodhur për herë të parë. Prandaj ai sot e shet të arsyeshme që t'i drejtohet qeverisë për të ndryshuar pikat e ligjit që kontrollojnë kompanitë që marrin pjesë në garë. Zëri i Amerikës thotë se po rriten dyshime sipas firmës së Dhjetor Albania që ndron biznesmeni Bashkim Ulaj. Kjo media raporton se biznesmeni ka lidhje të ngushta me 26 vjeçarin Avdiol Dobi, i cili është përfaqësuesi i kompanisë Dhjetor Albania. Zëri i Amerikës në versionin shqiptar shkruan se po rriten dyshimet rreth firmës së regjistruar në Delaware të SBA-s, Dhjetor Haberman, e cila përmes falsifikimit të dokumenteve të regjistrimit kishte arritur të siguronte 2 kontrata me vlerë prej rreth 30 milion eurosh nga qeveria shqiptare. Firma kryente biznes me emrin DH Albania dhe në regjistrat kombëtar si përfaqësues i saj figuron 26 vjeçari Avdiol Dobi. Kur këto fakte u bën publike, lindën dyshimet se si një firmë pothuajse anonime mundi që me kaq lehtësi dhe falsifikime të siguronte kontrata të kësaj natyre. Për të fituar një kontratë të tillë, firma fituese duhet të depozitonte një shumë prej 10% të vlerës së investimit, ndërsa zoti Dobi nuk dihet të ketë patur biznese për të bërë këtë depozit, vijon Zëri i Amerikës. Ndërsa më tej, thekson se ka dyshime të forta se pas kompanisë DH Albania, fshihet biznesmeni i njohur Bashkim Ulaj. Para një muaji, përfaqësuesi i firmës transferoi adresën e tij në kullën ABA Business Center në pronësitë të zotit Ulaj. Zëri i Amerikës ka mësuar se zoti Dobi ka lidhje familjare me biznesmenin Ulaj. Zëri i Amerikës u lidh me zotin Ulaj për t'i kërkuar konfirmim për këto informacione, por përpjekjet rezultuan pa sukses. I pyetur në telefon nga kjo media, Ulaj nuk pranoi të përgjigjet, duke thënë se ishte i zënë. E njëjta përpjekje e Zërit të Amerikës për të marrë më shumë informacion, dërguar disa ditë më parë në emailin e firmës Dhjetor Haberman, rezultoi pa suksesshme. Kompania nuk ka pranuar të kthejë përgjigje. Në fund, Zëri i Amerikës thekson se bilanci i kompanisë Dhjetor Haberman i dorëzuar në qendrën e regjistrimit të bizneseve rezulton të jetë përkthyer nga zonja Shenda Kruja, e cila nuk figuron në listën e përkthyesve zyrtar, të miratuar nga Ministria e Drejtësisë. Prokurorët po përgatisin në listën e personave që do të marrin në pyetje lidhur me hetimin për tenderin për lotin e parë të Unazës së Madhe. I gjithë dokumentacioni i këtij tenderi do të vijë në dispozicion të grupit hetimor. Pjesë e verifikimeve do të jenë edhe përfaqësuesi ligjor i kompanisë fituese me dokumente të falsifikuara apo noterja që pranoi këto dokumente. Pas regjistrimit të procedimit penal për skandalin e tenderit të lotit të parë të Unazës së Madhe në segmentin Pallati Meshigjeta, sheshi Shqiponja, Prokuria e Tiranës nis verifikimet hetimore konkrete. Gjatë ditës së martë, oficer të policisë gjyqësore kanë shkuar në Ministrinë e Energjetikës dhe në Autoritetin Rrugor Shqiptar për administrimin e gjithë praktikës dokumentare të tenderit. Burime pranë prokurisë pohuan prej BC News se në dispozicion të njerëzve të hetimit janë vënë të gjithë aktet shkresore për fshirë dokumentet që dyshohen të jenë të falsifikuara. Hetimi në fjalë po kryet për veprat penale të shpërdorimit të detyrës, shkeljen e barazisë në tendera dhe falsifikim dokumentash.
Prokurorët po hartojnë listën e personave që do të merren në pyetje, ku i pari është Avdiol Dobi. 26 vjeçari është përfaqësuesi ligjor i kompanisë Dhjetor Albania, por edhe noterja Gjevahirje Brahaj, që ka vërtetuar si origjinale dokumentacionet e sjella nga ai. Oficerët të policisë gjyqësore janë urdhëruar të sekuestrojnë të gjithë praktikën e ndjekur në zyren e noteres Brahaj. Gjithashtu pritet të zbardhen edhe pamjet nga kamerat e sigurisë për të parë personat që shoqëronin Dobin ditën që dorëzoi materialin e dyshuar si të falsifikuar në zyren e noteres. Fillimisht ata do të pyeten për çështjen e falsifikimit të firmës së sekretarit të shtetit të Delaware'it në SBA nga ana e kompanisë Dhjetor Albania, e cila rezulton fituese e tenderit për 18.8 milion eurosh. Në dokumentin e firmosur dhe vulosur nga noterja, vërtetohet autenticiteti i firmës së sekretarit Jeffrey Bullock. Noterja Gjevahire Brahaj rezultoi se ka vërtetuar si origjinale dokumentat e sjella nga Avdiol Dobi, i paraqitur në cilësinë e përfaqësuesit ligjor të kompanisë MM Dhjetor Albania, Daniel Haberman. Ndërkohë, prokuroria e Tiranës do të dorëzojë në kontener Delaware'it në SBA letër porosi, përmes së cilës kërkon të vihet në dispozicion materiali origjinal i kompanisë Daniel Haberman. Përmes kësaj do të hidhet edhe më shumë dritë se kush fshihet pas të riut Avdiol Dobi. Për zgjedhjen e 6 antarët e Këshillit të Lartë të Prokurorisë të dalë nga votimi i vetë prokurorëve. Në një proces që zgjati 10 orë në total, prokurorët e Shqipërisë zgjodhën të martën 6 përfaqësuesit e tyre në Këshillin e Lartë të Prokurorisë. Ata u përzgjodhën nga mbledhja e përgjithshme përmes votave të 295 prokurorëve në një mbledhje të kryesuar nga prokuroria e përgjithshme e përkohshme Arta Marku. Sot i hapet rrugë krijimit të SPAK-ut dhe zgjedhjes së prokurorit të përgjithshëm me mandat. Sot ne u tregojmë të gjithëve që ne e kemi seriozisht dhe se reformën në drejtësi nuk e kemi vetëm në letër, por po e jetësojmë atë. Rëndësia e kësaj dite që i dha jetë një prej institucioneve më të rëndësishëm në kuadër të reformës në drejtësi, u theksua nga diplomatët e huaj dhe përfaqësuesit e misioneve ndërkombëtare në Shqipëri të pranishëm në mbledhje. Kjo është koha juaj për të votuar, koha juaj për të bërë histori për Shqipërinë dhe për botën, koha juaj për t'i dhënë popullit shqiptar sistemin e drejtësisë që meriton dhe që kërkon. Unë nuk mund të lë pa nënvizuar rëndësinë e zgjedhjes së ditës së sotme për fuqizimin e luftës ndaj krimit të organizuar dhe korrupsionit në Shqipëri. Procesi i votimit u parapri nga shpalosja e platformave të çdo kandidati. Përveç zgjatjes në kohë, procesi rodhi krejtësisht i qetë e pas një debat apo kundërshtim nga ndonjë prej të pranishmëve. Për 6 përfaqësuesit prokuror në KLP kandiduan 10 vetë, të cilët kaluan më herët me sukses filtrat e vetingut. Prokurori i Prokurorisë së Përgjithshme, Kostaq Beluri, fitoi përballë kolegës së tij Anila Leka për antarin nga Prokuroria e Përgjithshme në KLP. Prokurorët Bujar Sheshi dhe Arben Dollapi, përkatësisht nga apeli i krimeve të rënda dhe apeli i Shkodrës, u konfirmuan me votat e kolegëve, por pa garë, pasi ishin 2 kandidatë për 2 pozicione të përcaktuara për prokurorët e apelit. Gara më e fortë ishte mes 6 prokurorëve të shkallës së parë për 3 vende në Këshillin e Lartë të Prokurorisë. Votat e kolegëve i dhanë fitoren prokurorit të krimeve të rënda Gentian Osmani, prokurores së Tiranës Antoneta Sevdari dhe prokurorit të Elbasanit Besnik Cani. Ata fituan përballë Dritan Prençit, Vate Stakës dhe Besnik Muçit. Pasi arritën të bëhen pjesë e KLP-s, 3 triumfuesit u pan të nxitonin për të shpërndarë lajmin e fitores. Ky proces kompletoi 11 antarët e Këshillit të Lartë të Prokurorisë, pasi 5 antarët jo prokuror janë zgjedhur më herët. Pas konstituimit, ky këshill do të zgjedh prokurorin e përgjithshëm me mandat dhe do të ndërmarrë hapa për ngritjen e Byros Kombëtare të Hetimit dhe strukturës së posaçme antikorrupsion të njohur si SPAK. Jemi rikthyer në studio, vijojmë me lajmet nga vendi pak kohë pasi u arrestua për llogaritë të drejtësisë italiane që kishte lëshuar një urdhër arresti ndërkombëtar. Prokuroria e Elbasanit ka sekuestruar pasurinë e Kastriot Kilës. Mbi 37 vjeçarin, i njohur ndryshe dhe me emrin Oti, rëndojnë disa akuza duke filluar nga pjesëmarrja në një organizatë kriminale në trafik narkotikësh, mashtrim dhe kallëzim të rrem. Prokuroria e Elbasanit thekson se janë vendosur në sekuestro preventive prona në emër të Kastriot Kilës me vlerë deri në
gjatë 10 milion lek të reja. Hetimet vazhdojnë për të verifikuar pasuri të luajtshme apo të paluajtshme, si edhe llogari bankare të dyshuara me preardhje kriminale. Policia e Vlorës njoftoi se ka identifikuar trupin e pajet që u gjet sot pranë hidrovorit sipas njoftimit zyrtar. Ai është një 62 vjeçar nga Dukati i Vlorës, i njohur si Endacak. Nga kqyrja paraprake në trupin e viktimës nuk janë gjetur shenja të dhunës apo dëmtime të dyshimta. Megjithatë, policia po heton për zbardhjen e plotë të ngjarjes.